Përfundoi aksioni me motën, shtatori i sigurt, i cili për të katërtin vit me radhë organizohet nga policia e Kosovës dhe drejtorët e shkollave në Ferizaj. Pjestar të policis dhe nxënës të shkollave filore, për një muaj resht ishin parë në pikat nevralgjike të komunikacionit, duke bërë kontrolime për të rritur kulturën në komunikacion. Për këtë angazhim të përbashkët, drejtori regionali policisë së Kosovës në Ferizaj, Gazmend Hoxha, u shpresë se është synuar zvoglimi i shkallës së numrit të aksidenteve rrugore dhe rritja e mbrojtjes së këmbësorve. Qëllimi i projektit është të ofrojë një siguri më të madhe për nxënësit në rrugë dhe në shkollë, të ofrojë një uri rreth komunikacionit rrugor për nxënësit përmes ligjëratorëve dhe punës praktike, të krijojë miqësi dhe lidhje mes policisë dhe pjesës më të shkurtër është një ston që janë fëmijët e nxënësit. Dhe qëllimi tjetër është krijimi i partneritetit dhe angazhimit përbashkët të shoqërisë për të evituar rreziqet, trajtuar shqetësimet dhe për të ofruar zgjidhje brendave të komunitetit. Posaçërisht, përfshirja e nxënësve në këtë lloj programesh nga drejtori i arsimit në Ferizaj Muhamet Halili u vlerësua e dobishme për vëdësimin e tyre për rreziqet që mund të hasin në komunikacion. Ky projekt është shumë rëndësishëm për jetën e fëmijëve dhe nxënësve të cilët gravitojnë në shkollat tona. Kërkoj ka gjithë të nxënës të cilët kanë qenë në këtë trajnim, të cilët kanë vijuar siguria në komunikacion, që të abortin të gjithë kolegët, shokët dhe shoqët e tyre në mënyrë që të kemi një jetë sa më të sigurt të këtyre fëmijëve. Se ky bashkëpunim ka shtuar siguri në komunikacion, theksoi edhe Nazim Hoxha nga Këshilli i Prindërve në Ferizaj. Duhet me qenë krenar që komuna e Ferizaj me rrethin është një ndër komunat si pas raporteve nga policia e organove tjera relevante, ma sigurt se sot në vendet tjera. E nxënësit të cilët morën pjesë në këtë aksion, thanë se kanë mësuar shumë gjëra të reja lidhur me sigurinë në trafik. Ne kemi kaluar shumë mirë në këtë aktivitat, ne jemi njofur me shok dhe kemi mësuar shumë gjëra për komunikacionin. Ka qenë kërë një trajnim një ditur për të mësuar se si të respektojnë regullat e komunikacionin. Gjatë këti trajnimi kemi mësu shumë sene për policin, për komunikacionin, që do të mi respektu regullat. Për 170 nxënës që morën pjesë në aksionin shtatori i sigurt, policia e Kosovës në Ferizaj në shenjë mirënjohje ndau certifikata.